mirëserdhë prapë në këtë kanal. Më bëhet shumë qejf që keni këtë video. Ok, njerëz, i herë për momentin duhet të them që nuk do filloj video nga kjo ana sepse me zi e keni prit këtë video. Edhe ja po sa më ka dalë këtë gjë tash shtëpinë time të bëj një home tour shiqyrë Zotit e di, ka pas njerëz kur do bësh home tour, na kanë premtuar, ke thënë shkruaj komentet, i kanë lexuar gjithë. Kështu që njerëz, unë ndonjëherë kam kohë, ndonjëherë s'kam kohë, se ndonjëherë diçka nuk më pëlqen, them unë, jo, do ta prish fare videon, kështu që tash do ta haboj vetëm videon që ta heq qafe që mos më ngakoni me shumë komente kur do bësh home tour, kur do bësh home touring. Kështu që do i tregoj tash shtëpinë time dhe thash të i vini me mua në gadera. Do fillojmë nga dera, kështu që hec ikim t'ju tregoj shtëpinë time. Mos kujtoni se si lexojmë komente, gjithë e lexoj. Dhe si dëmos ata që përshkrymen, këtë që të bëshrom touring, po se bën? Po njërës, e di, por du të kesh edhe ko, se jam nëna dy fëmijëve, i punojmë, jemi njërës që kemi disa gjëra për të bërë, edhe kështu që nuk i kemi ko të lirë vazhdimish. Kështu po nese, hajdeni me mua. Kjo është yri, jam njërës të mi, kështu që jeni me mua të shkrymë shpinë time. Ja pra, kjo është dera njerëz, sa pa hapa dhe fillojmë këtu direkt ke korridori shtëpis. Të futëm rena, ta mbylli herë derën sepse unë nuk do që të më pengoj. Kështu që do të rregoj. Ktu kam një komodinë shumë të madhe. Ktu janë këpucët e bashortit, këtu janë këpucët e fëmijëve dhe këtu janë këpucët e mia. Korridori me disa dekorimesh, fjalulet, bulesa dhe disa rama si kam vendosur kështu cik cak, por të gjithë një lloj. Edhe si ku tjene të shiktu, ja shikoni, unë jam këtu fix. Një hecë i tre hapë për para dhe vazhdoj direkt këtu është guzhina ime njërez. Ja, këtu është guzhina ime, edhe ndo njëherë gjëro nga kjo ana, mi fja shikoni aty lartë, janë tashi atletit e fëmijëve sepse i lava dhe i lava triqi sepse i bën shumë të pista. Kështu që guzhina nuk është një diçka se wow, nuk është e re, ka goxha shumë vite kështu këtu, por gjithsesi jam shumë e kënaqur këtu, pa ne ta lëmë edhe herë këtu, sapo edhe kam gatuar, kam bërë drekën gati. Lavamani, këtu kam disa fruta dhe kjo është lavatriqe. Larse enësh dhe këtu kam lavatriqen. Edhe këtu për balë kam direkt tharësen. Këtu i kam gjithë gjërat për pasrimin e shtëpis. E shikojnë që i kam gjitha. Si që u thash, i kam la gjitha atlet të fëmive. Kështu që duhet i lasha edhe. I kam la dhe atlet të mjetë të bardha. Këtu është pjesa jashme nga dritarja e kuzhinës. Nga ana tjetër, si që shikojnë, e kam këtu dhe në fjellë, automati i kafes, kështu që e kam nga Delunghi, prima donna klas, e kam ble vjetë edhe kështu që është fantazi, tu ta kam kafen, shqerin, kam edhe këtë formë zemre dhe natyrisht edhe këtë që të pikoj gjithë më ujë që mos të bëhet pistë, pjesa e qumë që qunit, ndërsa këtu kam për, si që shikoni për kafe, ose për naj brioj, për fmit që ti kemë në përduar, edhe këtu kam kafe, këtu kam disa, këta si thonë, e dinë se për qëfar e kam, fjatë që të hajmë në gjesin, edhe aty kam gjithë vajrat, ufullet e të tjerët, edhe të eqezin ujtin, për qajnë, edhe mikrovele që të nëzesh ushimet. Tu kam gjithë më tabakat e rëtë kumim mësafir, edhe ja o luga që kur zinë t'i qka e ke gati, edhe si thash, tu është thjarësja, përbalme me lavatriqen, kështu që edhe këta pjesën këtu poshtë e kam blerë, me thënë të drejtë tashi kam ja dy javë që i kam blerë këta gjërat, që të mendoj gjithë më pijet ose në e diqka, kështu që ti kem praktike si ishë gjithë më mbosh edhe gjithë më ndishë në gjërë që ishën pali edhe që nuk dojnë të tishë në aty, kështu që e kam blerë këta që të kem pak ma shumë regullë të thënë të drejtën. Edhe kjo është pjesa e frigoriferit. Kjo është frigoriferia e mirë, si ja ta hap një minutë. Si që shikoni e di, është ekstrem full, edhe kështu duke gjithë më thënë të drejtën. Kështu që kam këtu që bon me ujë, me akull, me grirë akulli, pja për shdo gjë.
Kështu që kam një site pot frigorifer. Edhe këtu kam tavolinë e çunit, edhe këtu kam gjithë magnetet ku kam qenë në gjithë Evropën, po thuaj se ose shumë mica, më ka falur edhe mami ku ishte, por janë gjithmonë ku më shkojmë, u vëtoj diku dhe i marë të gjithë. Edhe ja ku është flamuri jonë shqiptar të Shqipërisë. Tu kam gjithë pjesët e shishës që shikoni, oke, okay, nuk du, ndoshtë nuk e panon në YouTube. Pa dalim nga kuzhina, hecim pak më përpara, jemi prapë në koridori. Vazhdo me koridorin. Atëherë, shikoni që kam një pasqyr të madhe këtu. Kam një side pot raf të madh, që nga cepi deri në cep. Këtu janë dokumenta, gjërat, laptopat, karikuset, më thaj gjithë ndaj në raf të vet, ose qërira, ose dekorim, më thaj çdo gjë që më duhet që zdo që tjene në përkam, kështu që kam gjitha ty në raft dhe duket më bukur, kështu që kam disa dekorime këta love, këta pem, këta dekorime të e shtëpis, qirira, unë qirira kam verdimër vjesht, kështu që mos i vini re. Edhe këta, më thënë të drejtën, i kam bleta shi këta vit në Shqipëri, edhe kishte një gru që shiste ke plajji edhe më përqyën shumë, por kishte një diçka kjo, është komplet me këtë, edhe kështu që mua këte, edhe një tjetër, nga ana tjetër aty poshtë që është. Është shumë cute, edhe nuk thyen, kështu që pse jo. Edhe aty kanë disa fotografi me bashortin time, ku ishim në Turki, pushime, edhe jasë që më shikoni. Hello! pashqyre e madhe që është këtu, nuk e di, kam shumë qef njës me vërte të kem pashqyre në shtëpi edhe shumë, jo vetëm pak, po shumë, që shko gjithë më vetë, nuk e di pse, është jam e fiksume, por më pëlqen. Pra, shikoni pashqyre, nga pashqyre, do t'ajmë direkt në pashqyre tjetër njerës. Shikoni edhe këtu ka dalë një pashqyre tjetër që kam, një pashqyre tjetër që kam vendos ata LEDs që t'im drejës çdo darë, kështu që pashqyre mbi pashqyre. Si nga kjo ana, si nga kjo ana. Edhe kjo është pjesa e koridorit. Përfundojmë koridorin, e dini ju njerëz, dhomën e gjumit e kini pa në videon e fundit, tashi që kam shkarkuar, prita rrugullaj një minut të perden, sepse unë gjithmonë ku iki du të lejnë gjë që s'duhet, po ja, dhe të tregoj të shi nga larkë, këshu i kam perdit, edhe kjo është dhomën e gjumit, edhe këtu kam dy komodije, kjo është komodija ime, kjo është komodija bashkëshorti time, kam këtë raft të madhë, pjesa ime raftit e bashortit, edhe aty janë gjithë mo roba që janë për raste, për dasma, për gjëtë shumë, që janë shumë të ralla. Kështu që ja, ku jam edhe une, sërish, një outfit check të bëjmë, kam veshë këtë pullover me leginca, më thëtë drejtë në kjo pullover është një set me fund, është shumë i bukur, kam bleta shi, më thëtë drejtën, edhe më pëlqeu. Kështu që kam vendosur vetëm sot të vesh pullover sepse nuk më dukte e përshtatshme të vishja fund. Kështu që e ja të ikim. Tashi do iki të tregoj këtu që është pjesa e tualeta vetmia. Ja shikoni këtu njerëz që këtu ulem edhe gjëra shumë video, edhe si atë që vendos gjithmonë kamerën. Ikim. Në mes të shtëpis, në fjalë vëmë gjumit, edhe këtu, dhe tashi vjen banjo njerëz. Ja, dhe ju tregoj tashi banjo në time. Hello! E di pashqyra shumë lartë, po kjo ishe gabimi im se bashkëshorti time tha ku kanë ardhë me rregullu banjo, se banjo në kam të re, më tha, e don pashqyrën lartë, apo e don poshtë, unë thash e du lartë, parësip se, si që shikoni kjo është gri, edhe kjo plakat janë gjithë të bardha, edhe thash ta vendosi këtu poshtë, këtu lartë që të duket bukur, kupton? Po ja që bëra gabime, kisha mami e kisha vend më poshtë, dhe kështu i kisha pak për veten tim pak më shumë pasqyrë, po ndonjëherë më thënë drejt marr atë atë që shikoni atë shkallën e vogël të fëmijëve, edhe vendos edhe ndonjë rregulloj flokët ose ndonjë gjë tjetër. Lavamani, pjesa e fërçove të dhëmbëve, skin care, në fjallë edhe anina skin care bërë shurë tim, për i kam heqë të gjitha, sepse qunë nuk i lente, banjo,
Dushi, se unë kam pas para se të, ku kam hirë fillimet e mija, kam pas një vaskë edhe ishte banje shumë shumë e vogër, por ja që e kam tani këte të dushit, edhe këtu janë pjesë të kalamajve, edhe këtu kam një raft natyrisht, që kam gjithmonë shampo, gjithani e kam gjithmonë këta shampo të gigante të mlaja, sepse thash në kur të blej një shampo, nuk duhet që të më harxhoj, tash i për një javë dhe shkoj bëj tjetër, kështu që i blet mlaja dhe e kam trunë të fiksuar. Kështu që kam këtu peshira, gjërat e banës, i kam aty mëna, kështu që nuk më duhen, që është kjo këtu, kjo kapsja, edhe kështu që kjo është banjo, njërës. Ja, dhe të regoj nga larkë. Shikoni, ja. Ja, ku është kjo. Ti të regoj fix. Tu është banjo, tu është lloma e gjumit. Kjo është koridore, unë edhe jam mes në shpisë. Shu që dhe i marë qunit edhe që nina. Në do gjurë e lomre qunit. Ta fik të ashtë i dritën e banjos edhe ta mbyllët e derën. Tere. Vazhdojmë e lomre e qunit. Këtu e kam vendosë gjithmonë jemi në frimt ku kam ardhë në fillimet të mija, themi këshu, që ja ku është ashi loma e qunave të mija. Fillëm direkt nga kjo pjesë. Kjo është rafti i afrimit, tu e në gjithë lodrët e atit. Pem pas sa kemi qenë ke dyqani dhe emit edhe kemi marrë këshu që ti vendosë akoma ke rafti, po nga që ishe kisha qunin këtu e lash i herë sa të zjatë nga gjumi, që shafet i kam druar sot në të qunit, kështu që kam vënë papo qëro, por me thënë të drejten, nuk i para përferoj, që është afe shumë ngjyra, por nga që ja ka blipë e vetë, pse ta shumë në pse mos i lej. I kam shumë qefë që tjenë grit, bardha, me yje, e të tjerë i kam edhe i kam larë, edhe të sa të lej 2 dita, 3 dita i heqë, kështu që kjo është pjesa e afrimit, si shikoni ka emri në vetë, edhe fotoja titë. Edhe kjo është gjë më e bukur njës, kjo është gjë që më pëlqen më shumë nga kjo është fotot e ekos të afrimit nga shtazinia ime e parë, natyrisht që çuni edhe i kam vendosur këtu ke ana e afrimit. Tu janë gjitha lërat edhe kështu që kjo është pjesa e afrimit. Atëherë ke mesi, dy dritare, pengjere shumë të mlaja. Dhe këtu është pjesa e Sofiani që i kam pempas, kam gjithë kremër të ti, ju e din që kam voqë një synet edhe të shijem duke ndruhë 4-5 herë në ditë ma shumë edhe duke vendosu këte kremën, po sot ishim këtë doktori edhe ka qenë shumë mirë, tha që mos e vitmenë shumë mirë, edhe këtu gjithmonë dhe pempas e qunit, ose letat e lagrë, ose letat e që vendosu në të sipër, edhe këshu që kjo është makina e afrimit, por të shi polos vlaj i vetë me te, këshu që e le aty se gjithë mu sa qonë nga gjumi direk shkoni mërë dhe los me te. Edhe kjo anë tjetër është e Sofian, po thuje si Sofianit, nga që është kravati i vlaj të vetë ku ka qenë edhe të shi ka mëndos gjitha të lodet atit, edhe shë edhe kjo, kjo është gjupi, të dhe lehi aty sepse më duhet avarë, edhe këshu që kjo është Sofianit, pjesë e Sofianit, edhe kjo është pjesa e afrimit. Televizori është i ri, nuk e kam heqë për plasmasi edhe të lejë edhe mirë dhe bëjë, sepse s'na hym punë, kështu që ka PlayStation, ka Nintendo, kjo është kamera e qunit e Sofianit, por me thënë të drejtën ke Sofiani po thuë si nuk e kam përdoru fare, edhe kam argju 350 euro vetëm për këte, por nese, s'ka në gjë. Ta janë drita që i ndezë në darket është kjo, është ajo papa, është edhe shkonja mëja, edhe kjo dhurata që kini pak e paketimis afrimi që është nga një youtuber që i ka shumë fiksim. Aty lartë i kam ata në CD-et e afrimit, edhe kjo është rafti i Sofianit, kështu që të janë disa lodra se sa mbëtsirë që kam pas me raste, kështu që kjo është rafti i Sofianit, edhe këtu kam gjërat, kjo është patina e afrimit, se bo me drita kështu që më ndonë njëherë dhe ikim poshtë ke lagja, edhe kjo ring light e imja që është, edhe kështu që kam lënë aty se nuk më duhet, edhe kjo është rafti, tu vim peshirë të mlaja, tu e në gjithë tualetet e mija, që është ajo raft që të sekret që u thash, edhe këtu janë gjithë mund gjërat, si kremra, si vajrat, ose gjërat që së më duhet ndonjë herë, ose blej shumë edhe i vendos aty edhe kështu që i kam gjithmonë, edhe tapeti, natyrisht që kjo është dhoma
e afrimit dhe Sofianit. Të fikin dritëm? Ja. Doko që po editoja ta shi vite në momente, thash u kam arru diçka, ju kam të rëgua ke lëma quni që kjo është pjesa e afrimit të fotot e Ekos, edhe Sofiani ka, edhe ta shi ditë të rëgoj. Që kjo është pjesa e Sofianit, edhe këtu ke dera lartë kam fotot e Sofianit. Më thënë të drejten, këta janë fotot e Ekos të Sofianit, ku ka qenë ke bargu, kështu që ka dhe Sofiani, edhe natyrisht afrimi një lloj. I kam bë gjithmonë çdo gjë që bëj fëmijë, bëj gjithmonë një lloj që mos të zihen ose mos kem probleme, kështu që i mbaj gjithmonë të barabartë. Tani nga dhoma çuni shikoni këtu kam gjërat e pastrimit të shtëpive. Tu kam tre kosha, gri, bardh dhe zezë, edhe zezë është për rroba zezë, e bardh është për rrobat e bardha, kjo gri është për rrobat me ngjyrë, kështu që janë gjithmonë rrobat palara. Kështu që kam akullaj ku të laj rrobat, i hem ma vetëm koshin dhe shkoj ke lavatriqe dhe i mbush. Kam fshes korenti, është radaci, edhe tu janë gjithmonë qeset ku vendosë shishet se ju din që në gjemani shishet kthehen, kushtë 25 cent, kështu që vendosë gjithmonë kështu edhe nëse mushet e madhe kthej. Letat të banjos që janë ekstra dhe kjo fshes korenti dorës që kam që më duhet në njëherë, kështu që kam edhe këta. Edhe këtu janë gjithë janë gjërat si për puna haletash, si shikoni. Tërë vazhdojmë direkt nga kjo ana. Shikoni si duket koridori nga ana tjetër, se ju të rëgove të në kur hyra. Kështu që dikim të shikë e lomaj pritjes, të frikë të rritën. Edhe, shikoni, ja. Se më mytet, kur dhe shë të rëgove shpinë, kur dhe shë të rëgove shpinë, kështu që ja, dhe i të rëgove. Të shikë, duhet të theksoj, që ju tha që kam rrugullu lomën e pritjes, si pas mendimi tim, është gjë më e bukur në shtëpin, edhe kështu që ti të rëgoj tani. Vazhdoj direkt me lomën e pritjes, kjo është lloma e pritjes njerëz të mi të dashur, kjo është pjesa ime preferuar e shtëpisë. Ti të rëgoj, këtu kam një karrike që mund të ulen edhe ekstra, kam disa rama të vendosën në mur, edhe këtu janë dy kauçat e mia, me natyrisht me disa jastike të vogla, dekorimi, kam këte tre të mlaja, si quen këta. Emët e Zotit, edhe kështu që kam atë ambazhurën e Dubajit që më pëlqen jashtëzakonisht shumë, tavolina që shkon me tapetin si marmor, edhe unë i kam fiksim qirierat si ju thash, edhe trëndafilet ose lule artificiale. Edhe në pjesën e fundit shikon gjithandaj kam pak gjelbërim. Perdet, kauçi tjetër, ndërkohë që Zofia në shizuar. Edhe këtu është pjesa e balkonit që gjithë verës e përdorim natyrisht, kështu që kam këtu pjesën e shishave ku vendos shishat, edhe televizori im është shumë i madh, e dini njerëz si kino, edhe kështu që kam edhe këtu kaminin e që mund ta ndrosh me tre lloj ngjyrash. Hajde ke mami jote ti këtu. Hajde. Ja, kam disa gjëra të shoqërime, foto familjare, dy copa, edhe kjo pema e familjes që kam lënë në Turki. Edhe kështu që kemi tavolinën e dhomën e pritjes që mund të hajmë, kështu që kam disa qërira, fruta, mbëlsire, kanë gjithmonë këtu, kush e di si dihet, vini me safirën, jo që i majtë ashtë i jetë tre javë aty, po çdo 2-3 ditë i ndroj, kështu që janë të freskë është sa herë. Ambazhuri, ja do vezë dhe ndrejtë një sekund, të shikon si si duket edhe me ndrejtë të ndezur, të zmaloj, ja shtëpia, të lëma pritjes. Dojë të jepësa dhe disa informacion për këtë banesë që po jetoj una. Unë jetoj qyni me datën vitin 2017 këtu, i bjen që kam po thuj se 7 vite gjysë të ashtë që e pojëtojmë këtu, edhe me thënë të drejtëm jemi shumë të lumëtur, sepse është një qetësi, është një relax këtu, kemi shumë fëmijë të njohura, edhe kështu që kam edhe kopshtat, edhe shkollet i kam shumë afër, nuk kemi brenda qytet fikë, sepse edhe qytetin këtu, edhe nëse është një fshat për shembull, nuk është se bjene se është qytet i madh, po jam në afër qytetit më të madh është Köln, kështu që e kam 20 minuta me makinë, kështu që jam rahat fare nëse do të shkoj, gjithmonë shkoj në Köln sepse aty ka më shumë gjëra, më shumë
për zjedh për çdo gjë, kështu që do t'ju thoj që kam rreth 7 vjet e gjys, po shkoj për 8 vjet që po jetojm këtu. Por më thënë të drejtën, këtë vit kemi filluar të kërkojmë një shtëpi të re ose një banesë të re dhe pak më të madhe që të kemi edhe ne pak më shumë hapësirë edhe për kalamajt. Por më thënë të drejtën, deri tash ishim që zoti ishim mirë. Edhe kështu që kaq kisha për informacion për këtë shtëpi për momentin. Atëherë njësë të misë të dashur, kështu që do e përfundoj tashi këtë video këtu. Shpresoj që t'ju ka pëlqyer kjo home tour e imja, e keni pasë ku po jetoj, si po jetoj, edhe me çka kushtesh. Kështu që shpresoj që t'ju ka pëlqyer kjo video, nëse do më shumë video, më shkruaj një komente, dhe mos harroni të bëni një like, një subscribe, një koment dhe shihemi në video radhës. Paqim!